Më thënë të ardhmen apo evolimin e medjave online qof në Kosovë dhe në rajon vitet që do na vinë? Unë jam marë pak edhe me inteligencën artificiale, pëse kam shumë në zero në këtë punë, se nuk e di pas 10 viteve si do të flasëm për këtë pjesë, unë e kam folë aty pak edhe për inteligencën artificiale. Unë mendoj që personalisht, Amerikanë thoi majë opinion, inteligencë artificiale mundet me na kriju gazetar dembele, ose media dembele. Ne edhe shukëshu kemi gazetar dembele, këpa që nuk dalin teren, pritojnë me punu, nuk meren shumë me gazetari lëmëtuse. Inteligencë artificiale mund të ndihmoj teknikisht, për në kuptimin teknik media në online, po nuk mundet ty me ta marë trunin edhe me ta bëjë lajmin, sepse unë kam shumë mirë që edhe studius të kësaj fushë edhe i kom pyjtë, okej, a është dora njerët e funit që du të me dhonë në shkrimin për më botu lajmi, po, këtu përfundon të më filmi. Prap, njeri ju, ose trunin njeri ju të është ai cili ka me menagju, me lajmin, me shkrimin, me kronikon, me reportajin, me raportin, me intervistën. Për shembull, inteligjenca artificiale mund të më shpjegojë ti shpejt e shpejt kush është Musa Sabedini, bla bla, po ti nuk mundet me tin tru dhe me thon bënja çe tyje Musa Sabedini, përse që jemi qartë. Po hasim, do të thon gjithmonë besoj në një numër në rritje të përdorimit të inteligjencës artificiale kur jemi tek mediat. Po, ka shumë media që e përdorin dhe kanë me përdor, po në mënyrë që njerëz që kanë dëshirë me pas pa gazetar të angazhuar, sepse kjo inteligjenca artificiale keni pa BBC-ja janë kanë frikë shumë të madhe që kanë me pa punë njerëz. Sepse kjo e shkurton atë pjesën e për shemb edhe aktivizimit të shumë gazetarëve për shemb në përteren. Por unë mendoj që megjithatë prap njeriu, dora njeriu, truni njeriu ka më qenë kryesor ai cili ka më menaxhuar median online. Profesor Libri, shumë informues duke të je, do hyjë në plan program të studentëve qoftë në bachelor apo master apo mbetet në dëshirën e gjithë secili dhe vullnetin e tij për ta lexuar apo përdorur? Unë ja mësim që 13 vitin në botë kjo është obligativ për studentët e mi dhe për gjithë të tjerë, por ajo që është për parësi, librin e parë që kam botu vitin e kaluar, media dhe etika, dikon 80% është blenë nga studentët publik, për nësit publik, sepse në publik ka shumë pak literatur, tek ne në kolegjet private ka pak ma shumë, pra kanë punu profesorët më tepër, por në mënyrë që kjo libër ka me qenë shumë i mirë për studentët bachelorit, për studentët masterit, që kanë nevojë për citime, sepse jeni te tema diplomave, vyjnë fusnota, dhe të ky libër ka shumë material, është thjesht ja mundu në njërë thelpsore me shpjegu që ka përmban gastaria online.